Mishtë Rreze Diellit, përshëndetje. Sot kemi ardhur pranë Blerina Kacës, estetistën tonë, e cila do të na flasë sot për një temë shumë interesante. Bëhet fjalë për ushqimet, të cilat ndikojnë në përmirësimin e lëkurës tonë. Cilat janë ato ushqimet pozitive apo jo që ndikojnë pozitivisht në lëkurën tonë? Mirëdita, mirë se erdhët përsëri këtu. Shumë e vërtet që një ushqyerje shumë e mirë ka një ndikim shumë të madh në shkëlqimin e lëkurës tonë, për të mos folur më pas që ka edhe sekrete të vogla ushqimore, të cilat na ndihmojnë se si të parandalojmë rrudhat, se si të kurojmë lëkurën e thatë, se si të heqim yndyrën e tepërt. Ashtu si në dietën e përditshme, edhe për kujdesin e lëkurës, shumë e rëndësishme është përzgjedhja ushqimeve që ne do të vendosim në trezën tonë. Pra, ushqimet kanë një rol të rëndësishëm në lëkurën tonë? Së fundmi, çdo ditë më shumë zbulojnë vlera të cilat ndikojnë në ushqimin e brendshëm të lëkurës, pa diskutim pastaj edhe të trupit, që na ndihmojnë të marrim gjithë ato vlerat e duhura, njësoj sikur të kishim një kuti kremi dhe do ta aplikonim atë mëngjes darkë si pas këshillave të duhura. Her pasere, Matilda është thënë që ushqimi nuk ndikon aq shumë në përmirësimin e lëkurës, ose jo aq shumë krahasuar me një produkt komercial, ose estetik, ose dermatologjik. Megjithatë, duket se kjo ka qenë vetëm një mit, është një tezë e cila po bjen poshtë, madje ka një 5 vjeçar që po diskutohet gjithsesi fakti që sa më shumë ta ushqejmë në lëkurën së brendshmi, aq më shumë reflekton ajo në pamjen e saj të përditshme. Në estetik mund t'ju ilustroj këtë gjë, për shembull, gjithmonë në trajtimet e fytyrës arrihet të identifikohet një person që ka një ushqim të rregullt, që nuk ka egzagjerime me gjërat me nivele të mëdha kalorike, me patatina, me gjëra të skuqura, që përdor në dietën e vet fruta dhe perime dhe në mënyrë të veçantë ujin. Më thënë, sa do pije magjike të dalin, me gaz pa gaz, me vitamina pa vitamina, asgjë nuk e zëvendëson ujin. Ajo është pija e parë magjike që sa më shumë të konsumojmë, aq më shumë e mbajmë lëkurën së brendshmi të hidratuar. Në këtë mënyrë, duke qenë ushqyer e hidratuar, lëkura së brendshmi e reflekton atë edhe në sipërfaqen e vet. Një tjetër sekret shumë interesant, të cilin e disa estetist vieneze publikuan disa kohë më parë, jo shumë, të paktën rreth një muaj, ka të bëj me orizin, veçanërisht me orizin integral, dhe me këtë shpjegojmë dhe faktin pse lëkura atyre femrave aziatike është aq e bukur dhe aq e pastër, dhe orizi ishte një ushqim i cili na ndihmonte shumë në eliminimin e rrudhave për rastet kur ato tani më kanë dalë dhe janë goxha të dukshme, dhe në një ushqim shumë të mirë të lëkurës, domethënë ishte i shkëlqyer. Duhet të përmendim këtu frutat e thata, të cilat janë jashtëzakonisht shumë të mira, shumë të ushqyeshme për lëkurën e thatë dhe që në sipërfaqen e vet ka kapilar. Të gjithë këto persona që kanë këto probleme, duhet që në dietën e tyre të përditshme tek kosin e frutave ta përzgjedhin me fruta pylli, të shtojnë çeralët ti marrin me frutë me përbërje me fruta pylli, pak me boronicë, pak me lule shtrydhe. Shumë e mirë për lëkurën, në përgjithësi për ushqimin e çfarëdo lloj lëkure, that, mikse ose lëkurës së ndryshme, është avokado, e cila rekomandohet shumë të përdoret në momentin kur ne kemi dalë nga dushi. Me brumin, duke shtypur brumin e avokados, ne kemi përfituar një lloj vaji i cili është i mbushur me vitamin A, me vitamin super biologjike. Poret na janë hapur pak nga nxehtësia e temperaturës së ujit dhe lëryrja e pjesës së fytyrës dhe qafës, pse jo edhe e bustit, me këtë lloj vaji është vërtet esenciale, magjike dhe faktikisht ju shërben shumë grave mbi 50 vjeç, që lëkura e tyre tani më do më thënë fillon edhe reagon shumë më pak kundrejt faktorve rigjenerues.
frutat dhe perimet pa diskutim, cilat do qofshin ato, do me thënë, në një dietë ekulibruar ndihmon shumë në shkëlqimin e lëkurës. Sa më shumë ne të konsumojmë, aq më shumë kemi marrë vitamina naturale. Në qovë se arim të marrë vitaminën A, vitaminën C, vitamina ose yndyrna acidit, të cilat i përfitojmë nga produktet e peshkut, atëhere, më thënë, ne kemi sfiduar në këtë mënyrë edhe produktet kozmetike që kanë një kosto, jo shumë herë të përballueshme nga të gjitha zonjat. Ju këshilloni që sipas tipit lëkurës edhe ushqimet i etiketoni sipas tipit lëkurës? Siç të përmenda, kryesisht frutat e pyllit i dedikojnë një lëkurë e cila ka probleme me kapilar ose është kuperoze, frutat e thata, arat, bajamet i dedikojnë një lëkurë që është kryesisht e thatë, që ka e thatë në sipërfaqe por edhe në brëndësi, që ka nevojë të marrë shumë acide yndyrore dhe shumë vajra biologjik bimor, që në këtë rast ne i marrim nga ara, nga bajame, nga lajthia, sigurisht pa kripë. Dhe perimet jeshile i dedikohen kryesisht lëkurës që ka nevojë për shkëlqim. Në rast se ne konsumojmë shumë brokoli, shumë lule lakër, preshin, sallatën jeshile, ne arrim që ditë pas dite t'i dhurojmë lëkurës tonë të gjithë shkëlqimin e duhur. Po përsa i përket ushqimeve të cilat të ndikojnë keq në lëkurën tonë, janë disa apo ja? Janë disa tepër të njohura, besoj se gjithsesi nga ne e din se ku është zona e ndaluar e produkteve që duhet konsumojmë. Me disa krijojmë dhe varësi të tilla si çokolata, patatet e skuqura, na pëlqen ndonjëherë të përdorim gjëra të konfeksionuara, të gjitha janë të gabuara, sa më shumë natyrale, aq më mirë. Besoj se të gjithë e dinë se kush është ajo e gabuara, gjërat me gaz, absolutisht do më thënë, e dëmtojnë, e lodhin shumë punën e lëkurës tonë. Sheqeri është armiku më i madh për lëkurën. Personat që e përdorin sheqerin madje konsiderohen personat të cilët kanë një lloj varësie të njëjtë me personat që përdorin edhe heroinën, sepse sheqeri arrin të krijojë në trurin ton pikërisht të njëjtën varësi dhe është një nga faktorët e plakjes më të mëdhenjë të lëkurës. Kur flasim për sheqerin, bëhet fjalë për sheqerin konsumuar në ëmbëlsira apo fjalë duke filluar që nga sheqeri i bardh, i cili është sheqer i përpunuar, nuk është sepse dihet që sheqeri më i mirë është ai integral i duhuri, dhe duke filluar që nga sheqeri i bardh deri tek sheqeri që ne marrim nëpërmjet ëmbëlsirave ose nëpërmjet çokoladave, nëpërmjet produkteve të ndryshme që janë të paketuara dhe kanë atë përmbajtjen e vet të sheqerit. Glukoza më e mirë që ne mund të marrim në mënyrë natyrale, sigurisht pa egzageruar edhe këtë, është ajo që ne marrim nga frutat, nga molla, nga portokalli, nga pjeshka, nga ananasi, nga gjitha frutat. Mjafton sheqeri atyre që ne të jemi në ekuilibër me çdo gjë. Dhe së fundi, Blerina, disa këshilla për vajzat, për lëkurën e tyre. Uj, Matilda, është i parë, rekomandimi i parë, absolutisht i parë, do më thënë konsumimi i tetë dhe më shumë gotave uj, sidomos në këtë stin, është hidratusi dhe ushqyesi më i mirë, absolutisht, kjo duket si kur është një gjë që është thënë, është të rëthënë, po kush e ka provuar dhe ka kryuar përsëri një lloj varësie, për këtë rast jo me sheqerin, me ujin, nuk heq dorë kollaj, është shumë i mirë për të larguar toksinat e lëkurës në përgjithësi, duke filluar nga fytyra, pastaj në gjithë trupin. Konsumimi sa më shumë perimeve, unë preferoj gjithmonë perimet më shumë në raport me frutat për shkak të kalorive që kanë, dhe një dietë e ekuilibruar e cila nuk duhet konsiderohet si një dietë që ne na shërben për të humbur kilogram, por si një dietë që ne na shërben të jemi sa më të shëndetshëm, sa më të bukur dhe sa më vital.
Unë të falenderoj për të gjitha këshillat që na dhe për lëkurën tonë, sepse lëkura jonë është ajo që ne dukemi. Është prezantimi ynë i parë, në rast se ne jemi të ndrojtur, kemi pak probleme në mënyrën se si dukemi, më thënë akoma edhe më keq dukemi në prezantimin e parë, i cili jo gjithmonë është aq i mirë dhe arrin të nxjerrë ato tipare tona më të mira. Shtoj edhe pak kënaqësit me lëkurën. Të falenderoj. Faleminderit edhe juve. Mishtë Rreze Diellit, ishim me estetistën ton Blerina Kaca, e cila na dha disa këshilla shumë të vlefshme për lëkurën ton në bazë të ushqimit që ne duhet të marim.